Fillimisht plani jonë është kushtetuta e Kosovës, edhe ai plan është i obligueshëm për çdo figurë politike në Kosovë. Ato figura politike të cilat i kanë të ikalu këto linja, mendoj që nuk do të riprodhohen në Kosovë më. Mund të ketë element që e promovojnë, se Serbia financon njerëz, por nuk do të riprodhohen ato idera në Kosovë më. Një, dy, kushtetuta e Kosovës, ekziston veri ju e ka një element të integritetit fizik edhe sigurisë. Edhe ajo që ka bërë Kosova është që të investojë në rrujtjen e kufive, edhe në policimin e ati vendi, aqë sa ka mundësi edhe investimin do të vazhdoj. E dyta është dehomogenizimi i listës sërbe të cilën ne kanë kriju PDK-ja me LDK në vitin 2013. Pra është të rëndësishme... Qëta është ju dëni me morë kalon nga brema? Është të rëndësishme që të dehomogenizohet, sepse edhe evropianet në raportin e tyre të zgjedhjeve të fundit në vitin 2021 e potencojnë që ka pas friksim dhe monopolizim të votës sërbe. A dhe jo në blivë, pra, PDK-ja me LDK në kanë themelu listën sërbe, a? Jo, në atë moment, si rëstati asaj marveshës të vitit 2013, se po për foktës mundu një qështu me listën sërbe. Po kuptim gartë, do më thonë, në marveshëa 2013, sot strukturat paralele mu integru. Ta është këta, janë pro dezintegrimit që janë të e boa dhe pe këthejnë. Ajo që ka ndodhë është që është monopolizu vota sërbe, dhe vota sërbe është monopolizu në listë sërbe. Paramënoj, një krimine i në listën e zezë të thesarit Amerikanë, ti ka odheqë mendimin sërbë në Kosovë. Po shështë se eftë e bre që një një listë zezë të Amerikës merë vota në Balkan? Po mirë dhe të është qka është, a e shkëtë serioze. Po e kemi lëra do të dikur është antarë i presidentës në Bosnia Sërbovinë është listë zezë. Ideja ju në ka qenë, një të shkëtë, ideja do të shkojtë tek dehomologizimi i votë sërbë, ashtu si që shë demokracia ju në, dhe në fund është nimi të hopër dhe gjithësëse e kuptojmë që ku shumë vite në këtë sagën e marrëdhënieve Kosovë-Serbi dhe besoni na jemi më të gatshëm. Almenë të kuptova drejt. Dhe sport leta përfundon klub. Se çdo herë për të kërkuar sa më shpejt. Po flet me rrotull. Do të shohim se çfarë më kuptu drejt. Përfundimtare, a çfarë do të i thoni, por të bazuar në këto parime. Ne është reciprociteti. Dy, raport me kënë me reciprociteti dhe Serbinë. Edhe një, raport me kënë me Serbinë. Po, tre, është shqiptarët e Luginës. Edhe, pra, ekziston, për neve është jashtëzakonisht problem, se nëse të thotë që integrimi evropian dhe vlerat evropiane janë parime qeverisë, atëherë nuk mund t'jesh arkaik të shtëpia e të kërkosh evropianizim në Kosovë. Pra, do të barazot, do t'jetë në parimin e reciprocitetit dhe jemi të gatshëm për të dëgjuar çdo kreativitet që përmison jetën njerëzore edhe në Serbi, edhe në Kosovë, pra në kuptimin e komunitetit joshumic, dhe në fund njoja e ndërsjellë që përfshin edhe ulsen e OKB, por edhe njojen nga Serbia. Ne e kuptojmë që mund të ketë ka propozime për marrëveshje, të cilat jënë marrëveshje, por nuk jënë përfundimtare, sepse çdo marrëveshje e cila ka ulsen e OKB, për e ka njohjen nga Serbia, mund tjetë marrëveshje, por nuk është përfundimtare. Njohjen de facto apo de jure? Dalt, lutëm, a mundëm një pytje të shkurt në linë me këtën? Shkurt për e bëj pytje? Ja, ta shtë flasim edhe na, pa shkurt. Shkurt, lutëm. Për mu është rëndësishme, po besoj, nëse ju kuptova drejt, apo thëni që mo nuk ka me u këthy lista sërbe, ma dje asë në kuvend, e asë në për institucionin e për komuna, edhe këta zyrtar...